Kryesha e bukurisë shqiptare është vajza me numrin 27 Suada Sherifi. Sala unanimisht mirëpret të bukurën e dheut shqiptar Miss Flora dhe Miss Albania 2005 Suada Sherifi. Sonja Grabocka vendos kurorën për mbretëreshën më të re të bukurisë shqiptare. Kurora e Miss dhe Mister Albania 2005 është ndalur këtë vit në dy qytetet bregdetare, në Vlorë me Suada Sherifin dhe Durrës me Ervin Pepaj. Jam shumë emocionuar, falenderit, falenderoj gjithë ata që më kanë vlerësuar dhe më kanë votuar sonte. Ju falenderoj të gjithëve. Na dhe mirë falenderit shumë. Shumë na shfrytëzosh kurorën. Në mënyrën më të mirë festoj. Uroj të më japi gjë që unë dëshiroj për karrierën time. Falenderit, falenderit. Ikim te te misteri, misteri. Misteri. Si ndjesh? Me një peshë shumë madhe mbi kokë pasi kam marrë një kuror shumë të rëndësishme siç është Miss dhe Mister Albania, një spektakël madhështor. Shumë emocionuar. Çfarë do doje të t'jepte kjo kuror? Çfarë do doje ti? Atë tash më mora, domethënë, të mbaje çmimin në Durrës. Kjo ishte një ide dhe një dëshirë që kisha, e arrita. Nuk e di tjetër dalim kohës. Faleminderit. Producentët Gjebrea dhe Grabocka kësaj here i kanë besuar regjin Valbona Selindllarit dhe drejtimin Alketa Vejsiut. Si që është bërë tradit, kjo konkurs bukurie ka servirur edhe shumë qmimet të tjera si Miss Fotogenia, Miss Model, Miss Busqeshja, Miss Press e të tjera. Të pranishëm për të shijuar garën më të rëndësishme të vitit të bukuris, kanë qënë personalitetet të njohur të politikës ku përmondim kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha, kryetarin e Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta, si dhe emra të tjerë të njohur të artit, kulturës e gazetarisë. Vajzat dhe djemt kanë sfiluar në ritmet e muzikës shqiptare me motive nga jugu dhe veriu i vendit. Kolazhet me disa nga këngëtarët e spektaklit 100 këngët e shekullit si dhe të këngës magjike kanë krijuar një atmosferë të nxehtë dhe festive mbrëmë në pallatin e kongreseve. Skenë janë gjitur këngëtarë si Eli Fara, Dr. Flori, Adrian Gaxha, Shpat Kasapi, Jonida Maliqi, Eranda Libohova, Vikena Kamenica, Samir Braho, të cilët kanë sjellë për publikun disa kombinime interesante të muzikës popullore me atë të lehtë dhe rap. Një tjetër e ftuar ka qenë edhe Miriami, shqiptarja e grupit të njohur Preluders. Një element shumë i veçantë ka qenë dhe koreografia e cila është realizuar me shumë përkushtim nga Albinako, ndërsa skena ku kanë sfiluar vajzat dhe djemt ofronte një pamje të këndshme falë skenografit Bashkim Zahaj. Juria e cila më së shumti ka qenë e përbërë nga gazetarë të njohur ka vendosur që çmimin e Miss dhe Mister Albanias t'ia japë Suada Sherifit dhe Ervin Pepajt. Sonja dhe zotërinj, producentët